Janë testuar 242 persona të dyshuar me COVID-19. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 25 raste pozitive. Vijon hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj, ku ka rezultuar 17 persona pozitiv dhe në Kurbin, ku kemi 8 raste të reja. Sot është dita e parë që nga fillimi epidemisë që Tirana nuk ka asnjë rast të ri. Deri në këto momente janë testuar 6.017 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 609 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 18 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke çuar numrin e tyre në 345. Prej disa ditësh, numri i personave të shëruar nga COVID-19 e kalon atë të rasteve pozitive. Kjo tendencë tashmë vazhdon pa luhatje. Deri më sot, 26 qytetarë kanë humbur betejën me COVID-19, pavarësisht nga përpjekjet e jashtëzakonshme të stafeve mjekësore për ta shpëtuar atë. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 32 të shtruar, 5 pacientë janë në terapi intensive. Ndërkohë që në spitalin Shevçenko Ndrojqi ose COVID-2 janë 8 pacientë të shtruar, 5 në terapi intensive në gjendje të rënduar, ndërsa 3 pacientë ndodhen në pavion.